Atmosferë magjike në hipermarketin më të madh në vend, Megatek, që për vite me radhë e meriton të quhet qyteti festiv. Kjo është periudha më e bukur e vitit dhe dëshira për të zgjedhur mes 67.000 produkteve në harmoninë mbizotruese të ndriçimit dhe dekorit festiv e bëjnë atë edhe më tërheqës, pasi ky vit do të jetë ndryshe për ne, duke na afruar më pranë njëri tjetrit dhe familjeve tona. Siç është traditë, cilësia, ngjyra, trendi nga markat më të mira të tregut botror janë ndërthur bashkë duke sjellë prezantim të mrekullueshëm për klientët. Megatek nga viti në vit na surprizon. Edhe këtë herë vjen me 45% produkte të rinj. Megatek vijon të jetë zgjedhja e preferuar e të gjithë shqiptarëve, misioni të cilit ka qenë ofrimi i produkteve cilësore për të gjitha kategoritë, shërbim cilësor dhe me çmimin më të mirë në treg. True Christmas and New Year, Christmas and New Year Fun, Sparky Season, Winter Escape, Magic Forest, Masquerade, Animal Kingdom, Natural Gift, Magic Event. Hapja qytetit festiv na afron sërish së bashku, të rrethuar mes ngjyrave, ngrohtësisë, ndriçimit festiv dhe dekorit plot elegancë. Këtë vit ju kemi sjellë trendin me ngjyrat më të bukura të tregut botror, 50% më shumë zgjedhje se çdo vit tjetër. Prezantimi 48 lloje ngjyrash në një kombinim perfekt, plot stil dhe harmoni, përcjellën qartazi në sytë e klientit, mes tematikave të krijuara nga arkitektët tanë, plot emocion dhe dashuri. Larguam stresin e krijuar nga pandemia Covid-19 dhe ofrojmë çdo familje shqiptare gëzimin, shpresën dhe ngrohtësinë që sjellin jo vetëm produktet e prezantuara në këtë qytet festiv, po edhe artikujt e ndriçimit, dekorit, mobilimit, kuzhinës dhe ngrohjes. Përse keni zgjedhur sot Megatek? Për gjërat e mira që mban, për çmimet konkurruese që ka. Që kur është hapur, sidomos në këto periudhën e festave dhe të okazioneve të ofertave, si gjithmonë këtu jemi. Këtu çmimet e keni më të favorshme, më të mira se sa në vendet e tjera? Po ne kemi ardhur. Keni bërë herë të tjera blerje në Megatek? Po. Po, kësaj radhe, do e besoni sërish blerjet tuaja? Po, tjetër do e sa kam marrë. Krahas hipermarketit, Megatek ofron edhe shërbimin online për të qenë sa më pranë klientëve, ku për çdo porosi sigurohet transport falas dhe shërbim për 90 minuta në shtëpitë tuaja.